për ta bërë këtë farsë më të thellën, më të shëmtuarën që ka ndodhur ndonjëherë. Zoti Berisha, ju ditën e djeshme në përfundim të konferencës suaj paralajmëruat se ende nuk po denonconi materialet që gjenden në laptopin që i ka rënë në dorë opozitës. Tani unë dua t'u pyes, ky laptop i përket eksponentit të lartë Partisë Socialiste, personit lidhur me botën e krimit, apo ndonjë antarit Partisë Socialiste i cili ka qenë pjesë e shtabeve elektorale të Partisë Socialiste? Laptopi i përket Partisë së Krimit. Natyrisht është vepër e Edi Rams, Lubi Ballukut dhe atyre të cilët ndërtuan dhe një rrjet monstruoz në kundërshtim me parimet ndërkombëtare për farsën elektorale. Zoti Berisha, ndërsa flisni për protesta qytetare, cili do të jetë sipas jush roli i deputetëve në parlament në legjislaturën e re parlamentare? Mbrojtja, lufta me të gjitha mjetet që shqiptarët votojnë të lirë. Ka vetëm një objekt tani. Shqiptarët duhet votojnë të lirë. Opozit të vërtet pari kthye votën e lirë, vendi nuk mund të ketë. Nuk mund të jetë opozit e vërtet ajo e cila pajtohet me këtë situatë. Kur? Sepse ajo shtrohet, ajo futet si satelit në një orbit dhe është një opozite pa vlerë. Ndaj edhe opozita do mobilizoj të gjithë potencialet e saj të rikthej shqiptarëve votën e lirë. Kjo është e gjitha. Pra nuk është opsion bojkoti i parlamentit? Çdo opsion është në tovolin, por në tërësi betejë në çdo front është opsioni më i pëlqyer. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Ditën e djeshme është publikuar lajmi